Çfarë i karakterizoi këto zgjedhje? Ishte një betej politike apo betej e kandidatëve me programet e tyre zhvillimore për bashkitë e Shqipërisë? Për fat të keq edhe këto zgjedhje, si kundër edhe zgjedhjet para rëndëse, të këtyre viteve të fundit, gjasojnë më shumë, edhe pse janë zgjedhje vendore, gjasojnë më shumë me zgjedhje politike. Gjatë kësaj fushate, deri në ditën e sotme që u zhvillua procesi zgjedhor, ne nuk kemi parë ndonjë platformë zhvillimore të pushtetit lokal në kuptimin e zhvillimit ekonomik, të mirëqenjes, të ndreqjes së infrastrukturës e të tjerë, por më shumë kemi dëgjuar të njëjtën retorik, të njëjtin narracion të liderëve kryesor politik, të cilët më tepër janë përqendruar tek akuzat ndaj njëri tjetrit sesa ndaj politikave zhvillimore të vendit. Kjo është një fatkeqësi që e ndjek pluralizmin shqiptar që prej viteve të pas regjimit komunist. Po si proces në tërsi, si e keni parë? Po edhe procesi, po t'i marim parasysh edhe vërejtjet dhe sugjerimet e bashkësisë ndërkombëtare për katësisht e Odirit dhe OSB-s, faktikisht ka patur pak levizje për para, përsa i përket edhe sistemi zgjedhor, edhe ngërqeve që kryon, qoftë edhe me këte që raportoj kolegun nga Tirana për identifikimin dhe numërimin elektronik. Problemet elektronik. Shumë problem serios, edhe pse ka patur shansë që kjo të eksperimentohet më heret, sepse dhe në zgjedhjet e kalura, dhe në vitin 2015, sepse zgjedhjet e kalura, si që dini, janë bojkotuar nga opozita, është bërë një lloj testi i sistemit elektronik të numërimit dhe të identifikimit, por këtë radhë, thuj se ka dështuar në orët e para të fillimit të procesit të zgjedhor sot. Do tjetë shumë rrezik që nesër kur avancojnë teknologjit, për shembull, nëse futet inteligjencë artificiale, kur mund të na lexojë dhe trurin se për kë do votojmë, do tjetë problem që ne si shqiptar të zbatojmë një teknologji të kohës, përsa i përket saktësisë, identifikimit. Megjithatë ka pasur kritika për koston e lartë. Po, edhe kosto e ka qenë lartë, trajnimet janë bërë, gjitha këto, por si duket, gjithçka ka shkuar huq në një masë të madhe. Nuk mund të them 100%, por në një masë të madhe, kjo teknologji në këtë rast ka dështuar. Mund të jetë faktori njëri, mund të jetë teknologjia në pytje, por ka dhe dyshime se mund të jetë e implikuar këtu edhe vetë politika. Kishim një rast në Himare, një që pati edhe reagime të shumë të sot. A mund ndikojnë në tensionimin e raporteve mes Greqisë dhe Shqipërisë? Unë mendoj se këtu shteti shqiptar është dashur të tregohet më i mençur në këtë situatë. Nuk është rasti i parë që njerëzit janë kapur me lek në duar për blerje votash. Ndodhi edhe në Dibër, por në Dibër u liruan ata personat sepse doli se ato nuk i kishin lek për blerje votash. Edhe ky personi që është kapur dhe që i takon komunitetit grek në Himar, faktikisht mund të shkaktoj pasoja për sa i përket carnës e Shqipërisë në kuptimin e integrimit evropian, Greqia mund të bëj probleme. Dhe këtu mund tjetë edhe një lojë, nuk di e kujt mund tjetë, por kjo nuk ishte e menqur përsa i përket të ndalimit dhe mbajtjes e ti në gjendje arresti përkatësisht tashmë ishtë caktuar edhe masa sigurisë burg, derisa gjukatat mërë një vendim përfundimtar. Aslan, të falendrojmë për gjitha këto analiza që datë për procesin zgjedhor në Shqipëri. Ju falenderoj dhe juve suksese.